Përshëndetje miq të Roberto Pandana, mos harroni të bëni subscribe në YouTube në 5600 subscribers. Sot kam vendosur të bëj një honest reviews, domethënë një reviews shumë të veçantë për Galaxy Fit 3, orën më të mirë dhe më të veçantë që për mendimin tim besoj se kjo do ishte më e mira, edhe unë kësaj do të bëj reviews. Kjo video do jetë pa ndërprerje dhe do jetë video më e bukur që keni parë ndonjëherë, besoj, ose nuk e besoj fare, nuk e di ç'është ky video. Anyways, Galaxy Fit 3, si që shikoni, është një orë që lidhet vetëm me Samsungun, përdoret për shumë mënyra. Një prej mënyrave është që kjo orë ka disa benefite të mira, për shembull si Samsung Health, mat pulsin e zemrës, BPM-n, shikon stresin, sa i stresuar jeti sot, domethënë varet pak a shumë, varet nga ditë që ke lek apo s'ka lek. Edhe shumë gjëra të tjera. Siç e shikoni, nuk e di, ja kam heq çmimin për shumë arsye, po një persye është arsye natyrisht. Shikoni? Okej, siç e shikoni këtu. Ja. Çdo kush mund ta gjej këtë orë, edhe vetëm lidhet me Samsungun, mos harroni. Dhe jo gjithçka që ka kjo orë, për shembull Samsung Health për shëndetin tënd, është jo shumë e besueshme, besoj unë, sepse e provova vetë. Dhe nuk e di, thjesht e hapim me provojmë me shikojmë. Versioni që kam marrë është një version ngjyrë zezë, gjatë e mirë, është një version ngjyrë të zezë, që më pëlqen shumë për arsye se i bardhi është, besoj se po ta hapësh 2-3 ditë maksimumi do dalë zhuli kështu spathi. Edhe imagjino tash çka kasapane bëhet aty. Rish do lash rripat pse. Pirë accelerohesh. Anyways, mos pirë accelerohesh, nuk ka problem. Ora kushtoi në një çmim promocional, besoj që ishte me ulje, më duket se shkoi diku te 45.000 lekë, mos gaboj, diçka e tillë, ishte me ulje. Është një orë shumë e veçantë, i kërkojnë ndjes piqurrat që për të shfryrë dhe për i bajnë kështu, po, s'kam çfarë të bëj. Atëherë le të filloj me hapjen e kësaj ore. Më pëlqeu shumë, kam dashur shumë të merr një të tillë, por nga pamundësia normalisht se nuk kemi hiç bosa, se dukeni se e kam dashur shumë sinqerisht. Por mendova, thash, e bona zemrën ka ush, e kam bo zemrën gur, do të thonë, o t'jarë me gur veshka, edhe e mora një, do të thonë, veçantë. Anyways, besoj se do të hapim bakët, e marrim pak të mbrokun më këtu. Njëkohësisht, ju mos harroni të bëni like dhe subscribe në këtë video dhe të komentoni një diçka që ju pëlqeu në këtë video. Gjithsesi, excuse me, po e hap pak këtu me qetësim e dashuri që mos të na priset. Këtë video mund ta gjeni vetëm në Roberto Pandana në YouTube, mos harroni. Anyways, po bëjmë unboxing herë të parë, bas kaq miliona vitesh, një orë shumë të bukur. Shikoni, hapjen e kanë këtë lloj. Okej, hapet shumë. Pishen këto gjëra, dhe ka një tip si kapse këtu që mund ta përheqësh. Me qëtësim e dashuri. Qëve? Anyways, ta hedhëm se s'ka qënë të më. Ka që ishë më beti, sa të merë nuk pëstaj e unë. Ora gjendët në këtë dhe mbajtëse. Ku t'i gjohën që mund t'a quashtë. Duhet ta shikoj pak. Fillon po pulson, do më thënë. Kjo është kutia. Një sekund. Para se të flas për kutin, duhet të flas për orën, se e kisha të domosdoshme, domethënë se kisha folur pak. Kjo është ora Galaxy Smartwatch Fit 3, shërben për përditshmet mat rrahet e zemrës, stresin ditor që ti ke, dhe nuk e di, edhe të mastë dhe oksigjeni, diçka e tillë, mos gaboj. Unë thjesht e kam parë në internet, edhe me qëse unë e pash në internet, thash mendova që ta merja, me qëse kisha roni qik lek për momentin, e këptan.
Gjithsesi mos harro të bësh subscribe. Ora është ky lloj versioni origjinal ndodhet në, domethënë është origjinal si kjo dhe mbrapa lexon Samsung PO Box Dublin Made in China. Mos harroni se jo gjitha produktet që lexojnë Made in China janë origjinale, kupton se. Edhe kjo ora tash besoj se më kanë dhënë origjinale, po origjinale mora. Nuk do ta tregoj dyqanin ku e mora për arsye të marketingut. Por ajo që më pëlqeu më shumë te kjo orë ishte se të maste dhe hapat që ti bëhe gjatë ditës. Ishte diçka e veçantë. Do ta ndezim tani në këtë moment. Ripat i kanë në formë plastiku për të rrafë në Europë, domethënë e keni okazion moll. Do ripat nuk është si gjithë orat e tjera, normalisht ka një peshë shumë të veçantë, nuk është që e rënd sa thonë dynjaja që mund të marrësh një orë elektronike, por ka dhe to drita këtu. Kjo drita këtu, skuzmi për thojnë zhull, po nuk është zhull, anyways, janë pulset, domethënë, në momenti që kjo orë vendoset në krahun e majt ose në krahun e djathtë, fillon të mat pulset e zemrës, BPM, domethënë që gjendet në wearable smartwatch Samsung Galaxy Fit 3. Edhe kaq, mund të ndrohet, domethënë to rripat janë rrypa, kapen hiqen kështu, triqen këtej. Dhe mund t'i blesh t'i palë të tjera, diku te nuk e di sa mund të shkojnë, po besoj se mund të shkojnë diku te 25.000 lekë, 30.000 lekë, 30 euro djeta. Po flasim me euro, që mos t'i bjem shumë gjatë e shkurtë, ku diun. Long story short, ora është shumë e bukur. Sinqerisht, më pëlqen shumë jashtë shakave ose mohabetet që bëjmë. Mos harroni të bëni subscribe. Anyways, provojmë ta ndezim, ka një buton ndezje këtu anash, kjo pjesa këtu, këto dy pikat janë karikimi, që duhet ja u tregoj mbas pak, okay? Ndezim, shtypim butonin këtu, nuk e di çfarë është ky butoni tjetër, po gjithsesi do ta shoh. Hajde bismillah. Fundes, shëve, direkt nxjerr Samsung. Nuk e di pse se nxjerr pastër, po. Okej. Unë kam bërë pak a shumë update me celulari direkt, sepse pa ardhur direkt Samsung e një orën fit, domethënë e zauron direkt në programin e vet. Nuk e di ç'është tek çadre që kam bërë me këto, po më duket se është i gjeneruar me AI. Ky është versioni që mund ta është i klikuar, domethënë ka disa opsione, ke blitz, mbrapash, kjo gjeja këtu. Kur e vën, kjo është pjesa që të mat pulsin, që? Kur vendoset, fillon të mat. Kur heq, nuk mat më. Nuk e di, ka notification, domethënë email, duket se është lidhur direkt me Samsungun. Të shikon hapat sa hapa ke bë sot. Walking, running, bike dhe more. Nuk e di nëse shikohet. Atëherë, ka një sleep option. Ora më duket se të njeh që në Tiranë, thotë që bie botës. Të tregot Tirana. Po çfarë Tirani më thotë që ne jena babe ku po shkon. Anyways, data 17 sot. Okej, data shumë rregull, BPM-et, cycle tracking sot, domethënë për kjo orë vlen dhe për femrat, besoj, sepse mat cycle tracking, domethënë të anyways. Shiko si pulson anësh. Fillon të një pulset. Çdo vend që ti ke puls, kjo fillon e një. Domethënë. Që okej. Ndezëm orën, ndezëm. Në rast se ne e vendosim këtu, që okej thot kjo. Connect using Bluetooth then try again. Okay. No, nuk do të bëjmë connect që për momentin, sepse ora po ka dhe një të blitzi këtu që nuk e di qatë blitzi mund tjetë këtu. Ja hap këshu dhe po se ku bë blitz, që?
Ta tregoj këtu. Në rast se këto normalisht ore janë përbërë në rast të rreziku, nuk është se janë ora 100% të zauruar. Oh my god, në shokë gjyrën. Se blu ose kuqe, SOS në këtë rast. Okay. I like it. Anyways, bëj mute notifications, do na vi notifications. Nuk e di, ju lutem bëni pak follow ose subscribe në Roberto Pandana në YouTube dhe lini komentin tuaj, mu të bëhet connected me media playerin tuaj për video, çdo mesazh që ju vjen ju del automatikisht në orë. Kjo është Honest Reviews, nuk është se unë kam një fitim nga këta që të bëj marketing për këtë orë, sido që të ishte, dhe nëse do bëja marketing, kjo orë do ishe më e sakta për mua, nuk e besoj. Është xham komplet. Sinqerisht do të pasur dhe kujdes për pjesën e xhamit, se normalisht po u kres pasaj më mirë kape jetën plena, mos se do dalësh shumë pasaj, gjysma më orët. Kjo është menuja kryesore. Tani, ke menuja kryesore e mban shtypur dhe këtu mund të ndrosh titrat, wallpaper, mund dërsh diçka si kjo për shembull. Bukur, ose mund dërsh këtë. Jo, unë s'du këtë qëmë, kam shumë të tjera këtu. Anyways, tani erdi koha që do të regojmë për pjesën e baterisë, si karikohet kjo orë. Ku është kjo veçanta si karikohet orë? Ska asi në lëfishe. Si. Ju mos u mërzit. Zdo të la orën tokë. Anyways. Brenda në karikim, natë në mirë, brenda në kuti, gjendet një karikues original, dhe kur them original është vërtet originali, sepse është super fast charger dhe karikon diku te për 1 orë besoj. Ky është karikuesi që është i orës. Anyways, se hapim, thjesht sa për të treguar. Është një Type-C. Dhe më thënë, progresi Type-C futet ke koka e Type-C-s dhe kjo është pjesa e bazës së karikimit. E veçanta e kësaj ore është se është lidhur me magnet. Karikimi bëhet me magnet. Shifën? Edhe vjet vet automatikisht. Ja. Në këtë lloj pozicioni. Dhe besoj se ora mund të doj diku te 1 orë karikim maksimumi, që të karikohet e plot. Është super fast charger, më pëlqen shumë si opsion. Varet pse që chargeri ke original ose jo kokën, se normalisht nuk jep kokë Samsung se do t'japi ty për 50.000 lekë apo $50, 50 euro, 50 British pound, do t'japi 1 orë edhe kokën e Samsungut originalit që bë 30.000 lekë pse. Me koka tjera besoj se mund të karikohet diku për 30 minuta. Çfarë bën më shok? Një orë 40 minuta, 1 orë 35 minuta. Mendoj se ky ishte një Honest Reviews nga ana ime, nga Roberto Pandana. Ju lutem mos harroni të bëni subscribe në akauntin tonë në YouTube. Dhe do kisha shumë dëshirë të shikoja komentet tuaja se si çfarë kuptuat nga kjo orë, a ja vlen vërtet kjo orë që të blihet dhe a ja vlen të bëhet marketing kësaj lloj ore. Nuk e di, kam shumë dëshirë që të lini komentin tuaj, like dhe subscribe. Mos harroni të bëni share dhe të shpërndani këtë video me miqtë tuaj ose familjarët tuaj nëse vërtet u ndjet që po ndihmoni në rast se kishte dëshirë të bleni 1 orë dhe ja ku është reviewsi më i mirë që u besoj se mund të jetë ky, një nga reviewset pa kap kët, pa e prer videon fare nga fillimi deri në fund. Më pëlqen shumë dhe ishte kënaqësi që unë e shpjegova këtë video vetëm për ju. Ju falenderoj shumë pamas dhe mos harroni të bëni subscribe në akauntin tonë. Tschüss.